Baş ve Muhalle Studio, Albert ve Lent Paşa. Mirëserdhët. Mirëserdhët. Si jeni me disponim sot ditë e shtunë, si janë zakonisht të shtunat për familjen Paşa? Të shtunat janë shumë të bukra, janë ditë vikende, cilë mënohem mi ndreqë dhe mi bo shumë matë mira, përshka këse angazhimet javore për janë shumë të mdoje, e kështu që ja kushtojmë familjes, dalim piknik, mirë me aktivitetet të ndryshme. Lenë, cilat janë ato aktivitetet që ti preferon? Mëse shpeshti me i bo gjatë fundjavës, se po besoj që javën e kemë mjaftë ngarkuar. Po, javën e kam shumë ngarkuar me angazhimet, më thonë, ushtrime, violin, tekste, por fundjavën kam qepë më relaksu, dhe do më thonë më kalu kohën me familje, ku dalim natyrë, se natyra është një vend ku unë kam qepë më relaksu dhe është një vend shumë i bukur. Pëlqen natyra, me kalu kohën natyrë. Ke ndo një vend kështë më të preferum që ndo një malja po ndo një park që e ke më për zemër që shkojnë me vizitu më shpesh? Më shpesh kojmë në Gërmi, në vend më i madhë, orë i pasër, me vlonë, knaqëm atje. Albert, me ndoni që ka mjaftushëm vendën natyrore, së të mos në këtë rethin e Prishtinës për njerëzit që e dojnë natyrën, për shambull si Lindi, që ndoshta rral herë të gjojmë si që fëmijët kanë qef me kalu kohë natyri, kanë disa kërkesa më specifike? Po është, ka mjaftushëm, në qofë se do me dollë dhe jashtë Prishtinës, ka dhe shumë vendet bukra që mund është edhe me vizitu, po edhe Prishtina jepat maksimumin e natyres, e gjelbrimit, ojit pastër, po ne edhe shumë shpesh edhe pse kemë përjardhën për Gjakovës, edhe shkojmë edhe në Gjakovë atje, edhe kalojmë edhe vikendin atje. Lindit mërmalli për Gjakovë? Shkojnë shpesh? Po, shkoj dhe më thonë qëta herë kërë kam rastin në fundjavë, dhe më thonë e kam pak ma qitë edhe mërmalli se ku shkojmë Gjakovë dhe më thonë knaqëm atje se familjarë që nuk isha qdo ditë, isha vetëm në fundjavë. Dhe të takon e tje familjarë, për shëqëri ke në Gjakovë që i viziton e tje, apo më shumë kalion ko me familje? Gjakovë apet ma shumë me familje, se atje nuk më kara më bo shëqëni shumë, po ma shumë me familje. Qka të pëlqenë më shumë të i prej Gjakovës, ndo një ushqem, ndo një diqka që sa arje në Gjakovë nuk mundet me mungu, as në turizm, me familje, as... Në Gjakovë atje e kena si tradit, të më thonë. Gjithë herë në mëngjes kërë shkojmë është sauna me sujukë në furë. Këtu të isha me dojkë për atërësi. është, dhe më thonë, e preferu në jemë, ku e shiojmë, dhe më thonë, gjithë familja në Troesë atë. Albert, me ndonë që është ajo fryma e njëjtë të njësësi, duke marë paracyshe dinamika e jetës, ka ndryshu, ndoshta kemi shumë pak ku me taku familjar të rethit më të gjerë, cilë është ajo ndjesia që ju kryohet juve, ku shkoni në Gjakovë, takoni familjar, kaloni ku me ta? Po, ajo është një ndjenjë veçantë që ku shkon atje, takon rrënë, shkepen në informacion, të shka, po, për rrethin e gjonë pak ka ika e pjesë, përshkak të angazhimeve tona, përshkak gjitha rrethane tjetër që përndohet, e kështu që pak përna bjen edhe me rrethin e gjonë më taku, dhe që shumë blitës ashtu shumë shkurt, po pjesa tjetër është kryesisht me familjarët, me rrethin e ngushtë ashtu me nanë, me vlazën, me pjesën tjetër. Lindi, ke ndo një familjarështë që i ke më për zemër që kalën me shumë kome të? Në rri, dhe më thonë, me gjithë ashtë të mi, jo në pak ma i shëshnum, dhe më thonë. Rrim shumë, atje në Gjakovë ku qojmë, kalojmë kohën kina, dalim në mramje, dhe më thonë, e kalojmë kohën super dhe atje me ashtë, dhe më thonë. Ke një raport të ngushtë? Po. Me ta, cilat e në to këshillat që gjithmonë të kam për cilë të tëre? Për tëre, do më thonë, azër në në e kam regjisor, Butrend Pashën, i cili më dimon mu shumë, do më thonë, me skenë, qysh mu të regu në skenë, qysh mu kam më këshyrë, qysh të pretë publiku, qysh mu përshëndet, do më thonë, gjithë më ka për cilë
në skenë, dhe më thonë, si regjisor. Ka ndimu, gjithmonë kam përcjellë ato këshillat e ti. Tregon pak në përgjithësi për instrumentin e violinës. Kur ke fillu, kur ka fillu ajo dashuria jote për këtë instrument, ka qenë përzgjedhja jote e parë, apo ke pas mendje ndonjë instrument tjetër fillimisht? Une, të më thonë, violinën e kum pas instrument parë, por mu më ka pëlqyer edhe gitarja para se më hi në violinë. Kum pas me hi në shkollë të muzikës, po mësuesi në Shqipe, bajraktari, e kum pas në hymne, të më thonë, edhe një dritë na thiri për më shkumi këshu një koncert klasor për fund vitit, fund vit. Edhe shkoha mi këshu, po më pëlqejt sa të shumë violina, sa që me të kujtim, të më thonë, gjithë ditë me tatu me nu për violin. Edhe kur e provu me mësusin Shqipe, më majtë orë, edhe më ka shku super, të më thonë, edhe ku marrë dhe këtu. Edhe me ndoj më vashtu. Ta që sa vite e mbo? 4 vite, po mbohen tani 4 vite. Po shkolla si po ecë në përgjithësi? Shkolla mirë, i kam darë simtarë që më përkrojnë 6 mase. Jam të mësu dhe më thonë shumë, më kalu shkëllqyshëm. Ta është edhe fund viti me provime, teste, gjitha po pja dalim. Po të shkën mirë, ta është jemë i ngarkun po pësaj. Po, ta është fund viti më i ngarkun. Po do shta mi falenderu edhe kujdestarin, ku e cila Rabie Zogjanin, e cila më ka ndimu shumë, për shkak të angazhime dhe që unë kum pas, të më thonë, me violin, më ka rëmë më mungu në shkollë, edhe ajo e ka bënë të mundën që unë më mujtë edhe violinën edhe shkollën më kry në të njëtën kohë. Ka përkroa atë shumë, sa që nuk e ke lënë anash asë njerën. Njëtën kohë e ke vazhdu pasionin tënë për violinën edhe ushtrimet përpësit që ke pasë edhe koncerte të shumë ta. Po, koncerte të shumë. Regoma herën e parë, kur ke dojnë në koncerte e ndjesia, ato levizje tua skenike që të ka kujtu ndështë a fjallet e agjës e që atë ka thonë. Koncerti po, dhe më thonë, nuk onë gjithë me emocione. Ka qenë një eksperiencë që konë e re për mua dhe kurse të kumë ndjejat eksperiencë më dollë në skenë para një publiko. Po, ja ku më dollë, me mësusën Shqipe bashkë. Aty, dhe më thonë, ka qenë koncerti parë ku ku më lujtë vepër në Suzuki Bukët. Ka qenë eksperiencë e mirë me emocione shumë. Ka pas emocione shumë për besoj. Ka qenë njëjtë edhe për babin? Për babin ka qenë, ama për nanën është shumë ma vështirë, ajo është Besiana, e cila gjithmonë, kur del lindin skenë, ajo kujton që pihep një farë emocioni, edhe kështu që ajo largohet gjithmonë për klasës ose për koncertet dhe mes një pa lindin. Në për mu ka qenë ndjenje mirë, ka qenë një raport, dhe më thëmë, me publik, me pa lindin, të përfërmu, edhe kështu që po me kalim të kohës, ta është përbohen gati, po 5 vjetë që lindi, dhe më thëmë, është kalit, edhe na paka shumë jemi kalit ma ato, me emocionin. Edhe kështu që tash nuk e kemi fort problem. Edhe shkojmë bashkë me lindin, ku kemi garat, ku kemi edhe jashtë vendit, edhe ku marrim pjesë, domethënë, edhe koncertet. Edhe kështu që tash nuk ka bo rutinë e pjesë. Është bërë pështu si pjesë e ditës. Pikërisht. Ajo ka... Në ka me të ashtu që a kemi koncert, hajde shkojmë. Edhe nuk e kemi fort me stresat në batë mua vetë një marë, që qësh mja bo, tek mja bo, ka me shku, qësh mja bo. E kështu që kemi shumë të organizu në atë pjesë. Tregoj lindi që ka qenë krejtë rastësh me ai pasioni i ti për violinën. Si është qasë herën e parë, sile ka qenë ato komentet e juaj atë pare, keni përkra me një herë që me fillu me një pasion si violina, me një instrument jo dhe qëtetë? Po, lindi kër ka ardhë për mësim koncertit klasës të profesoreshës Shqipe Barakhtari, kër ka ardhë për koncertit edhe ashtu mua betë, për thëtë jam pëlqej violina. Edhe ashtu kemi marrë një violin shkollore. Ka njësë lindi me atë violin,
master ne kemi po që edhe interesi mësuesës shqipe ka qenë interesimi mësuesës shqipe ka qenë që pak me evolu pak ma shumë edhe kështu që atëherë nisëm të përkrojë në atë kuptim se i herë ka qenë vetëm si hobi nuk ka qenë shumë ashtu edhe kështu që kemi marë paraprakisht si hobi pastaj ka kalu si pjesë profesionit. Sa është i vështirë me u mësu kë instrument linde? Ka qenë e vështirë për ty në fillim? Në fillim, mu ka do ke vështirë, dhe më thonë, në fillim ka qenë instrument i vështirë për mu. Por me kalimin e kohës, me ushtrim, me pun, me përkushtim të madhë, ja ku më dollë edhe tash është instrument i letë për mu, ku e bëj gjithë ditë me qefë, ka 3 orë në ditë, ose më shumë. Ushtron gjithë ditë nga 3 orë në ditë? Ose më shumë, dhe më thonë. Cilja është ajo vepra që gjithmonë është pjesë e ushtrimeve tuaj? Ke ndo një vepër kështo më për zemër? Une për momentin e ku marë një koncert të ri, dhe më thonë se shkojnë gjithë vitë shkollorë marim koncert të reja, vepra të reja, po një vepër që ta që të më përgjyë shumë, është Preludium und Allegro e Chryslerit, e cilja është një vepër që shumë pëlqenë, ka histori, do më thonë, ka dinamika, edhe shumë pëlqenë. Po, që ka ke përgatit për neve, sot besoj që kemi interpretu ti, që ka përshikues si tonë? Po, sot e kom përgjet vepër një lule, cila është vepër e Farid Beqirit, cilën do të interpretojnë sot. Po, dëgjojmë shumë të nëjësi tash. Përshkojmë tash me një pikë, edhe pas e përvazhdojmë prapë me bisedën. Oke. Rego? Faleminderit që lindi shumë, po të ftoj të ulesh prapë, ishte shumë kënaqësi me dëgju, po edhe në fund të e kërkoj edhe një pikë tjetër, pasi që je i mrekullueshëm në këtë instrument, faleminderit shumë. Albert, sa është e vështirë me i qëndru afër një fëmije që ka talent, një të në ko, ka kërkesa, kërkan përkushtim, kërkan ko një instrument i tilë, sa është e rëndësishme? Si prind ti që ndrësh afer dhe ti shtysh për para fëmijet në realizimin e ëndrave pasioneve që kanë? O shumë e fështirë përshkak përkrojes, cila nuk kemë përkroje, po jo asë mjaftushme, përshkak se violina si instrument, është i kushtushëm, ka mirë mbajtje, ka telat që duhet mundru, e janë harku që duhet më ndru fjetë a harkut. Dhe më thonë se cila është që duhet më pagu. E kështu që është e fështirë, përshkak se edhe turnet që i bojmë, edhe koncertet që i bojmë, edhe gara që i pjesmarin në për gara, është gjithka kosto. E kështu që përshkak angazhimeve të lindit, i cili e ka si pasion edhe e dënë edhe në ashojmë si lindi që e dënë, në bojmë pamundurin, përmindaj mrapa
edhe realizimit andrave dhe dëshirave ti, nëse prend kemi pak ato sakrificat tona, po, ja dalim. Dinde, përkraja e familjes në këtë aspekt, po besoj që e ke pas prej fillimit edhe vazhdon me pas. Pas prej fillimit, dhe më thonë, shumë të manë në pas përkraja. Edhe tash jam përkraja në deri në fund, deri në maksimum. Deri në pikën e fundit në përkraja në shumë. Përmendi edhe babi krejt këto koncertet, garat, turnet në vendet të ndryshme. Po më tregon pak për ato që ke marrë pjesë deri sot. Dhe më thonë, unë ka marrë pjesë shumë gara të ndryshme, ku marrë pjesën gara, dhe më thonë, ndërkomtore, komtore. Në fillim do është mi të regu qëmimet e pora, edhe absolute, ku ka marrë pjesë, dhe më thonë, në Angli, në Francë, po këto gjatë gara dhe online, ku ka qenë pandemia dhe jemi duhet në mënyrë online, dhe më thonë, me video e incizime, më shku në gara. Në pas taj ku marrë pjesë në Shkodër, në Tirana Talents. Në Shkodër ka qenë eksperiencë pak më ndryshe, se ka qenë gara, por dhe më thonë ku une kam shkuar live me një korë. Kam qenë fizikisht aty. Edhe aty jam shpërblim me qmimin absolut, dhe më thonë, edhe kam shku Teatri Mizeni, ku ka qenë një sol fantastike. Po ashtu kam marrë, dhe më thonë, online edhe në Vienë, kam marrë vendin e porë, ku jam di shumë krenoj, edhe besoj që edhe prindë mi jam di krenoj me këto arritjet mija. Po ashtu edhe me shkollën e muzikës Prenk Jakova, në si vjetë kemi marrë pjesën turnirin koncertal, për ju kemi kushtuar dhe më thonë rëndësi kompozitorit Rauf Dhomi, me cilin kemi marrë pjesën koncertet të ndryshme, në Gjirokastër, Tiran, Gjakov edhe këtu. Unë kam qenë solist me Sibora e Sivjin, po ashtu ka qenë Ajola, Elsa Goshi, Ksena Bajrami, dhe kemi kaluar një kohë shumë të mirë. Prej të to kanë qenë, po besoj, eksperienca shumë të bukura që zëti harosh asë njëherë. Po gara jote e parë, me cilën vej për ke marë pjesë? Kujtohet? Garen timet parë ka marë pjesë me veprën e Vivaldit, Amel. Ka qenë një vepër që unë s'ku mujtë mjaru kërë, të më thonë. Ka qenë në garën e Shkodrës, për jetë parë, ku jam shku fizikisht. Ka qenë një vepër që unë e ku më shtru gjithë të ditë, për më shku në garën e Shkodrës edhe ja ka ndalë. Ka përfundu me sukses krejta e garë, për besoj. Po në këto, gjarje që i organizojnë edhe shkolla, që ofë për ndo një përvjetor të shkollës, ndo një ditë të shkollës, po përse që i gjithmonë pjesëmarrës aty me violin? Po, ka qenë, do më thonë, mbajnë audicioni për festat shkollës, tash ka qenë koncert i shkollës ke qitjavke, të hanën ke, ku une e majtë audicionin dhe isha pranu mu qenë pjesë e dy koncerteve që janë majtë, dy pjesë të koncerteve, dhe, do më thonë, kështu shkën me audicione, ku mendoj që ushtraj shumë për më pranu atë. Pas taj përgjedhin e veprave, apo në koordinim me mësueset, apo? Po, me profesorin, Ferdin Fane. E përshëndesim shumë. Tjetër, po përse që ke përkraje edhe nga mësueset, profesorët tje përveç familjes. Janë gjithmonë aty për ty, të regove që edhe kujdesuarja të ndimon në qëfar të forme që mundet edhe në ato ditë kur nuk je fizikisht në shkollë, nuk lë anësh prapa gjë. Po, edhe kujdesuarja është një pjesë, dhe më zonë, krejt rrugtimit tim, por mu më ndimojnë edhe profesorët e selfeqës, ku selfeqë është një pjesë shumë rëndësishme e muzikës, sepse selfeqët një mënë, dhe më thonë, me ledzimin e koncerteve, e veprave të reja. Unë mojnë mësim me Donika Hajrin, ku mojnë në shkollë të muzikës, Prenk Jakova, por më dimojnë edhe në shkollë Dardania, ku i kam profesorin Vebe Vatoci, edhe një familjar tjetër me selfeqët që më dimojnë, është Behar Arloti, cilë të më dimojnë maksimum me selfeqët. Linde, po shpresoj që keme pas suksese edhe më të mëdha dhe keme të pa në skena të ndryshme botërore duke performu, kështu që për fond, po kemi qef edhe ne këto si staf me dëgju edhe një pik tjetër muzikore prej teje.
Faleminderit Lindi shumë. Ishte shumë kënaqësi me ju pas në studio, po shpresoj që Lindi të arrijë suksese nga më të mëdhat, edhe ishte shumë kënaqësi me ju pas. Faleminderit shumë.